Në këtë qasë do të tym në botën e baletit modern, kështu që pa unë përfare kohë prezentoj mis që na vim për herë të parë. Mirë se na erdhët një herë. Do të filloj me mikeshën time Riselda Sejdia, kemi qenë në shkollë bashkë, kemi diplomuar paralelisht, Riselda për koreografi, unë për regji teatri. Njëkohësisht na ka ardhur edhe me student, me dy nga studentët, Jenny Vilza dhe Majlajdo Gala. Faleminderit që jeni këtu. Kemi një arsye shumë të fortë që jemi bashkë, menduam që ti paraprinim, në fakt ditës së nesërme, ditë në të cilën do të promovohet dhe libri i parë, po them i parë, se është vërtet i pari, libri i parë i lëvizjeve bazë të kërcimit modern, realizuar nga Riselda Sejdia, unë e kam këtu dhe po e tregoj, është një punë që të ka marrë shumë kohë, të ka lodhur, por dhe të ka dhënë kënaqësi dhe satisfakcion, pasi duke parë që një libër i tillë mungon të këtu tek ne, ju jeni përkushtuar me mishë me shpirt për ta sjellë dhe për ta bërë të mundur, dhe jo vetëm nga ana teorike, por të konkretizuar dhe me foto mbi lëvizjet të cilat shpjegohen teorikisht. Riselda është dhe njëkohësisht pedagoge në Akademinë e Arteve, ku jep kërcimin modern, ose më saktë le të themi është e pozicionuar dhe në etnofolklor, ku po përpiqet që të mbrojë doktoraturën, është në proces studimi. Kështu që kemi shumë gjëra për të folur. Unë do doja ta nisja me ato arsyet e para që janë shumë të rëndësishme. Si mores punton për t'i hyrë kësaj rruge jo fort të lehtë për të botuar këtë libër? Atëherë, përshëndetje radhë parë dhe të falenderoj shumë për ftesën. Më falenderoj që pranove. Sigurisht që bëret mundur që të flasim për librin, se është një gjë shumë e rëndësishme që ka ndodhur. Për sa i përket spuntos, do ta nis shumë thjesht. Po. Një ditë bukur me diell. Pranvere. Po. Takoj profesor Agronin. Profesor Agronin e marr malli sepse ka qenë profesori i pari im që më ka ndjekur gjatë gjithë kohës. Po. Aq më tepër ti pas edhe të lëndës kuresore të baletit klasik. Dhe takohemi i lumtur që unë isha kthyer këtu mbas kaq kohësh. Riselda, ku je? Duhet të kërcesh, më thoshte. Po, se ke qenë në Kosovë, kështu që ke pasur një pauzë, plus impenjimeve tua personale. Po, po. Edhe më thot çfarë duke bërë, tash më është besuar lënda e kërcimit modern në Akademinë e Arteve, tha direkte sa duhet nisësh një libër. Të përket ty ta nxjerrësh parën, tha. Dhe me thënë të drejtën ajo ka qenë nxitja kryesore e profesor Agronit. Të ndezi një dritë më njëherë. Ndezi një dritë, se unë e di sa që ti e bën, tha. Unë kam besim që ti e bën. Patjetër profesor, e mirë prita më njëherë dhe që në atë moment fillova me mandoje, ato, mendimet e mia, krimtarin. Dhe spunë të dytë kanë qënë këto student të cilët në salë kanë shumë pasion, e duan shumë lëndën, vi me një kurishtë shumë të madhe, thash pse jo, mos të kompletohen me një libër. Është një punë e përbashkët. Në fakt është lodhje e madhe në akademi ku shpeshherë edhe ne vetë na është dashur të marrim shënime për libra të cilët nuk janë. Pikrisht, pikrisht, domethënë, lodheshin. Dinë ato justifikimet, zyrtja se sot kemi arsye relapsin, nesër kemi fletore. Se kopjoj nga Gjeni, e kopjoj nga Majla. Domethënë këto lloj detajesh. Do si ndodh gjithmonë. Dhe thash, zyrtja ja u bën më të thjeshtë. Do të bëj një libër dhe po seminar. Po, shumë mirë ku. Ti e do shkëmbim ato përvojën, do flasim, do lëvizim, do kërcejmë dhe nuk do shkruajmë. Po. Kjo është e rëndësishme. Po. Fakti që është libri i parë i kërcimit modern në Shqipëri, kjo t'i jep kurajo, çfarë mbështetje ke pasur se është një mbështetje morale që është e nevojshme, duhet, me thënë drejtë. Sigurisht, sigurisht. Kjo biles është e para, dua të falenderoj shumë bashortin tim, Aidin Sejdin, i cili nuk ka rreshtur asnjëherë të jetë gati për çdo lloj veprimtari ose krimtarin timen. Po ashtu ka qenë dhe në krimtaritë më pashme në Kosovë. Po, në gjithë aktivitetet e tua, po. Po, domethënë e mbështes, domethënë e falenderoj jashtë masës se dhe orët e vona të natës si kërkoj dhe ndjes dhe çunit dhe aty. I keni kushtuar pak kohë. Pak vëmendje, megjithatë ka qenë tërkohës në veshin tim. Shiko, do ta bësh, le të shkoj ora 2, le të shkoj ora 3, ti do ta vazhdosh. Ka problem. Rregull, pa problemi, thoja. Nganjëherë lodhesha, thoja, mos e bë fytyrën ashtu, vazhdo. Po ashtu dhe mamin e falenderoj babin, shumë ka qenë mbështetës kryesore. Moralisht, domethënë shpirtërisht i kam pasur me të vërtetë që ka qenë pjesa kryesore. Po. Përse zgjodha pikërisht etnofolklorin për të cilën ti po punon dhe për doktoraturën, pra, gjëra shkencore. Etnofolklori është e vetmja lëndë, vetmja, domethënë që ne mund të ndjekim që i afrohet kërcimit. Që ne të na quhet një mbrojtje e mirë e doktoraturës, është etnofolklori që e bën të mundur. Që jemi sa më afër profesionit. Ne kemi edhe një folklor shumë pasur. Edhe jam shumë e lumtur që e ndjek këtë si lëndë, se kam punuar edhe vetë në ansambël më përpara dhe nuk është se njoh, domethënë
punoj me shumë kënaqësi. Të tërheq. Më tërheq. Pra jo vetëm modernia, por dhe pjesa popullore, le të themi. Sigurisht. Tani duat i drejtojmë pak studentëve, Jenny dhe Majlajdos, për sa i përket këtij bashkëpunimi, ju është dashur që të kaloni orë të tëra për të konkretizuar ato lëvizje, pra në këtë libër nuk janë vetëm, unë thash dhe pak më parë, nuk janë vetëm ana teorike e shpjeguar, por janë konkretizuara me fotografi, foto që janë bërë në palestër. Juve po janë edhe tre studentë të tjerë, të cilët na nuk mundëm të kishim sepse kemi pak të vogël shtëpinë, sot ishim 5 studentë. Si jeni marrë vesh, si keni bashkëpunuar në palestrën, në sallën e baletit për të konkretizuar këtë lëvizje? Atëherë, çdo gjë ka qenë ka ardhur rrjedhshëm. Mm-hmm. Thjesht ne kishim dëshirën e madhe për të marrë pjesë tek ky libër. S'dysha na zgjodhi dhe jemi shumë të kënaqur për këtë gjë. Pra, është bërë një përzgjedhje, patjetër. Patjetër. Është bërë një përzgjedhje, ne sigurisht domethënë e pritëm shumë mirë këtë që të merrnim pjesë tek ky libër. Mm-hmm. Pastaj lëvizjet ishin moderne, ishte edhe diçka shumë e mirë për ne, për mm-hmm. Por më tepër që të merrnim pjesë tek ky libër që ishte i pari dhe është më i konkretizuar, domethënë tek ato që ne merrnim me shkrim, është më i konkretizuar dhe shihet gjithçka. Po, dhe janë foto origjinale të marra nga puna juaj, po. Po, sigurisht që zysh apo e thrash domun se tani ka shfrytzuar edhe atë pasionin tuaj, ëh, sepse çdo balerin ka dhe atë profilin e vet. Ju duke qenë profilizuar në baletin modern dhe ju pëlqen përveç atij klasik. Edhe kjo është një gjë mirë. Na ka ndihmuar shumë edhe në lëvizje, sepse ne kemi kërcyer në këto, për shumë në evente televizive të tjera, ose në Akademinë e Arteve, por nuk e dinim si quheshin me terma, se që kemi baletin klasik, që kemi dhe libër të specializuar për të nga profesor Shpëtim Dajçi. Po, përshëndesim. Po, përshëndesim, po. Dhe tani me librin e baletit modern, jemi Biles që na zgjodhi zysha, jemi shumë të lumtur. Të kënaqur. Pra po shikoj që po shikoj që ka pasur një mungesë tjetër, pra mungesë dhe në terminologji, për vetë faktin që s'kishte libër. Po si është zgjidhur kjo çështja e termave, sepse nuk është fare lehtë për saktosh terma në një profil të caktuar. Terma, për sa përket mua kjo pjesë, unë jam autore e librit, normalisht mbas shumë studimeve, kam pasur pasion kërcim modern, që kur kam qenë në shkollë. Herët fare. Po, falenderoj edhe profesor Arjan Sukniqin, sepse ai na ka trajtuar, na ka dhënë shumë mundësi ta njohim, po nuk e kemi njohur me terma dhe me literaturë, po në bazë studimeve që kam ndjekur, të shumta, janë marrë dhe termat. Është njësoj tani që të fillosh të mësosh një gjuhë tuaj për shembull, është ndryshe kur e mëson në rrugë, është ndryshe kur e mëson me shkollë. Patjetër. Dhe ky libër kështu ka ardhur. Këto i kanë kërcyer ato lëvizje, po nuk i kanë kuptuar se çfarë janë duke kërcyer ose çfarë emri kanë ato më saktë. Erdhi mundësia që të shërbim me fjalë. Po, shumë mirë është shërbim për balerinët e ardhshëm, po. Po besoj që jo vetëm ju, po dhe balerinët e tjerë që keni përzgjedhur kanë bërë një kënaqësi të madhe. Çfarë emocioni ju ka dhënë kjo gjë? Sa jo ana emocionale është shumë e rëndësishme. Që është e pashmangshme. Që në momentin që na tha Zysha, domethënë që do vazhdojmë një projekt timi që kam menduar për të bërë një libër, ne më zë prisin të vazhdonin punën. Dhe sa kur erdhën ditët afër që bën dhe fotot me fotografin, bashkimi, domethënë, cilin e përshëndesim. Se ju kanë ndjekur hap pasapi dhe ai në palestër. Ai është jashtëzakonshëm, i palosshëm, shumë profesionist dhe me një përkujdesje shumë të veçantë. Falenderoj. Falenderoj. Kemi shumë falënderime për të bërë sepse ka shumë pjesëmarrës në këtë libër, ëh, dhe shtëpia botuese që jo ka bërë të mundur. Shtëpia botuese e Pegit, e falenderoj, kanë ndjetur me përkujdesje të jashtëzakonshme. Dua të them, unë mbahem për te kanjose dhe kështu në kohë. Po, dhe si vajzë vetme që jeni. Ato ma kalonin, domethënë kanë shumë i falenderoj vërtet. Është një libër që është edhe me ngjyra, le të themi, ëh, domethënë nuk është bardhëzi, ka jetësore, pikrisht aty e ka pasur paraqitet, po. Pikrisht aty e ka pasur gjithë punën, domethënë që janë përkushtuar ato me shumë profesionalizëm. Po. Do të filloj të zbatohet ky si libër, le të themi, gjatë orëve të mësimit, sepse që të bëhet pjesë e programit mësimor, duhet përpjekje edhe për këtë. Sigurisht. Studentët mezi po presin faktikisht. Edhe patjetër që do futet më njëherë në program. Nesër pas dite në Hotel Sheraton do të bëhet edhe promovimi, ku do të jenë shumë miq dashamirës, pedagog, do të takohemi së bashku, do të jem dhe unë atje se shkoj që keni sjell ftesën. Më vjen mirë ku më sjellin gjëra direkt. Po. Një shumë interesante me foto dhe vërtet shumë. Ka pas edhe kjo ftesë ka pas konceptin modern. Për kushtimin e vet, ka pasur një linjë. Dhe ka ardhur pak a shumë në këtë foto në bardhëzi me drithije.
Goxha këngë. Gjetëm një mundësi, me që libri është me ngjyra, thamë të kemi dhe një variant bardhezi. Po. Ne i shfrytëzuam të dyja llojet. Po. Atëherë, ju edhe keni udhëtuar, keni dhe përvoja, le të themi, edhe me jashtë kufive të Shqipërisë. Kam përshtypjen që ky libër e rritet dhe standardin e konceptit për koreografinë, sepse sigurisht që shkollat tona me ndryshimet, me ndryshimin e sistemit, ndryshimi sistemit të shkollës, ka pasur dhe ajo gjë riskun e vet, pra janë bërë kurban ca gjëra që duhet fillojnë ndryshojnë edhe të arrisin cilësinë. Çfarë mund të themi për këtë gjë? Ju jeni vet pedagogë, jepni mësim. Unë në rast par ke qenë vetë studente dhe di se çfarë probleme shumë kam qenë vetë studente dhe më ka ardhur shumë keq. Ndërkohë më vjen dhe shumë mirë që studentët e patën fatin kaq shpejt. Por më vjen dhe shumë keq për veten time, që në kohën kur unë kam qenë nuk kam pas një literaturë të tillë që ta kuptoja sa më mirë. Megjithatë kam kompensuar me pjesën që kam studiuar vetë. Më kanë ndihmuar shumë kur kam jetuar në Dubai 2 vjet. Kam shkuar në shkolla të ndryshme, kam marrë pjesë me konferenca, me seminare, me përkthime librash. Se kisha kohën më të lirë, nuk kisha një punë të caktuar, kështu që u merja më tepër me literaturë. Aq më tepër në Kosovë, kam pas shkollën time private 2 vjet, HRB, me grup mosha të ndryshme që mësoheshin, por baza ishte e kërcimit modern, pavarësisht se i bënin të gjitha llojet e kërcimeve. Edhe ajo ka qenë një eksperiencë në vetë, domethënë. Po. Por ajo të ka lejuar të shikosh se cilat janë mangësitë, çfarë duhet plotësuar, për çfarë ka nevojë shkolla dhe ambienti ynë këtu. Pastaj puna re në akademi ka qenë një shtytje, mund të thuhet një shtytje e shpejtë që unë të veproja. Dhe jam shumë e lumtur dhe e kënaqur për këtë gjë. Po, më le të çfarë ke për të thënë tjetër, përse përket këtyre gjërave që do diskutojmë, është bisedë e mirë, s'ka problem në shtëpi. Do të thoja për librin, sigurisht për librin që është një libër që jo vetëm balerinat profesionistë ose studentët akademisë të arteve, po dhe shkolla e baletit, edhe dashamirës që kanë shumë dëshirë kërcimin modern. Që mund të bëjnë kurse ndoshta, po. Po, bëjnë kurse private me librin i kuptojnë dhe i ndihmojnë jashtëzakonisht shumë për të mësuar, domethënë sadopak, sepse nuk e kanë si profesion, por nga dëshira që kanë kërcyer, e mësojnë shumë mirë dhe me terma, fiksi që mësojmë dhe neve profesionistët. Pra, le të themi që hapet një dritare edhe për pasionin e amatorëve, sepse amator. Të gjithë e pëlqejmë muzikën, të gjithë pëlqejmë lëvizjen, duam të kërcejmë. Pikrisht prej faktit sepse janë të vijuara fotot origjinale nga vetë studentët dhe janë të shpjeguara aq bukur, sepse edhe një që nuk është profesionist mund ta kuptoj shumë bukur atë aty. Dhe mund ta ekzekutojë. Pavarësisht se është i pari i imi, është i pari dhe në Shqipëri, por është edhe i pari me foto me ngjyra, do të thonë që edhe një që nuk ka bërë shkollë, që s'është profesionist, ka pasion, ta kuptojnë. E kupton shumë. Po, e kupton qartë. Është një, le të themi, një rrugë e hapur tashmë në këtë drejtim. Besoj që do të marrësh punë të tjera për të bërë gjëra të bukura. Nuk e mbyll këtu apo jo? Sigurisht, ky është vetëm fillimi. Vetëm fillimi. E kemi sekret. Po shikoj që gjeni është shumë e heshtur. Po kur punon dhe kur kërcen, po ka që heshtur apo është dinamike? Kjo ka një shpirt të papar, është një balerin shumë e shtrirë, shumë profesioniste, edhe mua kjo heshtja e kësaj më pëlqen shumë se kjo nuk ka heshtje në shpirt, në profesion, po ka heshtje në... E shpre me lëvizje. Po dhe, një profesionist është mirë të flasi pak dhe të bëjë shumë. Të veproj shumë. Po Majlajdo është më dinamik duket, kështu në ka dëshirë të flasi, të shpre. Majlajdo është shumë i talentuar, është shumë i zjuar, i ka gjitha me shumë. Premtojnë shumë, pra gjitha ajo përzgjedhje që ke bërë e ka vlejtur apo jo? Sigurisht, edhe këto e kanë merituar. A mund t'i përmendim edhe studentët e tjerë, sepse janë 5 në libër? Sigurisht, kemi Olt Jan Plaku, Edisa Rebara dhe Albana Dab. I falenderoj. E shikoj që na iku ka shumë shpejt. Kur flet kështu me komoditet dhe pa e kuptuar ikim minutat me një herë, me gjitha të ishte shumë kënaqësi që folëm bashkë. Shpresoj që nesër promovimit shkoj shumë mirë. Unë kisha dëshirë që t'i paraprinim, prandaj dhe juftova sot. Do të shihemi. Faleminderit për ftesën dhe punë të mbarë dhe sa më shumë suksese që të gjithëve. Faleminderit.